Arbana, mua më bëhet qefi që kanë marrë këtë lloj opinioni për mua, që po shkoj poshtë më poshtë, kështu kam dëshirë të vazhdojnë të mendojnë. Kaq kisha, s'dua t'i them asgjë as kujt. Të habiti ndonjë nga komentet që dëgjove nga banorët, ishte dikush që nuk e priste që të fliste ato fjalë. Shikoj, ndodhi një çudi shumë e madhe këtu brenda që po mundohem shumë të bëj një lloj ekuilibrimi, për shumë uri flas me nitën, jemi shumë mirë, gjoj, gjoj, e pasaj dhe gjoj. Po, të ndryshme, priti okay, efi, se dhe unë nuk ajo ishte pas projmi, po, ishte pas projmi, po, ishte pas projmi, që ishim une dhe efi që ndodhi ajo. Videoja e parë, kishim diçka unë dhe efi. Në videon e dy, doli në kundërshteme disi a fjallë që than aty. I kemi sqaruar, Arbana, jemi ullë me efin, i kemi folë okay. Gjitha. Edhe këto, pritë shmërit edhe që kom thamë, pse ke pritë, Luizi me kon mik me ty kur nuk e ka bo me as një banor tjetër. Ishin disa fjallë që i kemi sqaru ma herët. Ok, jo, që ka bërë për shtypja zi tjetër, Arbana, i prisën të gjitha. Po ta vëmre, kemi dy ndryshime galopante. Për shumë mundoh që tani komunikimin ton të dhoma e rëfimit, ndaj këtyre të treve. Dhe ishte i sinqert, qytetar, me edukat, nuk ishte kërcënime, nuk ishte bullizma. Të dëgjosh komunikimet e këtyre treve ndaj nesh është është lëmë eri. Ja ta mbaroj, ja ta mbaroj. Pra, këta të tre, këta të tani po e kuptojnë që mes tyre ka dhe njerëz me tru në kokë, që nuk i ofendojnë, nuk i bullizojnë. Qofse Efi tha të natë diçka për një familjar të Luizit, të gjithë jemi ndjerë keq. Të gjithë nuk guxonim ta komentonim sepse i duam të dyja palët. Dhe po ta vini re, këtë javë nuk ka pasur nxitje ne ndaj Luizit kundër Efit, se ta kishte bërë një nga ne atë, këtu kishte ardhur NATO, BE, ushtria panafrikane, dhe ky ndryshim... Arber Ajdar i thotë s'është e vërtet. Jo, jo, shumë e vërtet, jo, jo, të lutem. Pra, neve në çka ju kemi keni folur... kapur pikën më të dobët të ati diskutimi. Si? Ju kapët pikën më të dobët nga ai rrëfim. Nuk kemi lënduar, nuk kemi ofenduar, nuk kemi bullizuar, pra ndryshimi komunikimit tonë si nata me ditën. Ka qarbër. Unë nuk mendoj Arbana që në jetën e reale. Unë nuk mendoj të them të drejtën, unë as nuk ndihem mirë, as nuk jam krenare. Asnjë lloj gjëje, asnjë ndonjë të duam ty dhe duam një lojtare të fortë. Nuk më intereson çfarë do ti, nuk jo, më intereson. Ne po flasim numrin shumë. Atëherë, mund të ndiejmë në çdo lloj këndvështrimi, mund ta kem gjykuar veten këtë ditë, mund të jem ndier aq keq, por që në fund të ditës unë nuk mendoj se askush se ka bërë këtë lloj gjëje. Nuk mendoj se kanë bërë gabimin më të madh, diçka që se ka bërë kërkush dhe nuk mendoj që përveç se fakti që normal kërkova falje, mund ta kem e kam si shprehje, nuk kam dashur të ofendoj asnjë njerëj. Më tej se po, do flasim pak më vonë për këtë edhe për okay. Shprehjen edhe për këndvështrimet e ndryshme që okay. Ekzistojnë si në çdo diskutim, që ka një pjesë që e mendon që është një mënyrë të thëni dhe nuk ka absolutisht kanotacion të keq për të sulmuar familjarët të njërit prej jush. Ja, unë besoj, e kam thënë dhe rithem dhe do ta them deri në fund që të gjithë ju jeni përveç se artist, njerëz me karakter dhe absolutisht asnjëri prej jush nuk e bën qëllimisht nëse lëndon dikë që është jashtë asaj shtëpie dhe keni për zemër, nuk po flas vetëm për familjarët, por qofshin këta miqë dhe të tjerë, e di që e keni kaq tolerancë me njëri tjetrin, dhe ndoshta ju shpëton, por ka edhe një mendësi si kjo e Bledit, që gjithashtu duhet respektuar, sepse ne jemi një shoqëri ku duhet respektuar mendimet e të gjithëve, ku i duket e rënd ajo që është përmendur edhe natyrisht ka të drejtën e tij që ta komentojë.